Ju përshëndes zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ lajmesh. Unë jam Harbi Alia, më pari një me titujt kryesor. Gjykata e Tiranës lë në burg 2 të rinj të protagonistë të një incidenti me policinë në rrugën Jordan Misja. Gentian Koçi dhe Ervin Kodra kishin shkaktuar më herët aksident në zonën e institutit, ndaj tërhoqën vëmendjen e policisë. Zbulohet identiteti i personit të tretë në makinë me ta, ku shuriri me Durim Bamin. Arrestimi i biznesmenit Edmond Bego në Greqi, opozita akuzon Ramën dhe Xhafën se mbrojtën mikun e Aldo Barës i kërkuar nga autoritetet italiane si dhe trafikant ndërkombëtar droge. Paloka ngre pikpyetje për lidhjen e të shumë kërkuarit me deputetin e Partisë Socialiste Taulant Balla. Roja e një pike e karburanti në Lezhë është plagosur me armë zjarri pas tentativës për të ndaluar një grabitës që të merrte parat. Autori ka mundur të largohet me 50.000 lekë të vjetra, ndërkohë që roja ndodhet i shtruar në spitalin e traumës në kryeqytet. Policia greke ka publikuar fotot e 2 shqiptarëve dhe të një moshuari grek, të cilët janë akuzuar për abuzime seksuale me 2 fëmijë të mitur. Në paraburgim ndodhet edhe nëna e fëmijëve, e cila dyshohet se ishte në dieni të skandalit seksual. Italia nis të hënën strehimin e personave të prekur nga tragjedia e Gjenovas, ku pak ditë më parë ura morandi ushem duke shkaktuar 43 viktima. Kompania koncesionare premton dëmshpërblimin e familjarëve të viktimave, si dhe rindërtimin e mbikalimit brenda 8 muajve. Kancelarja gjermane Angela Merkel dhe presidenti i Rusisë Vladimir Putin janë takuar për të dytën herë brenda 3 muajsh. Biseda disa orëshe mes 2 liderëve është fokusuar tek Siria, Ukraina lindore. Seria A italiane e ngresi parin e sezonit të ri, debutojnë Ronaldo dhe sistemi VAR. Napoli i hysajt thyen Lazio në Strakoshës në derbin e shqiptarëve. Gjykata e Tiranës lë në burg 2 të rinj protagonistë të një incidenti me policinë në rrugën Jordan Misja. Gentian Koçi si dhe Ervin Kodra kishin shkaktuar më herët aksident në zonën e institutit, ndaj tërhoqën vëmendjen e forcave të policisë. Mëtej u zbulua identiteti i personit të tretë në makinë me ta, ku shurir me Durim Bamin. Personat që shihni në këto pamje janë Gentian Koçi dhe Ervin Kodra. Ata ulën të dielën në kafazin e gjamtë në gjykatën e Tiranës për të njohur me masën e sigurisë, pasi dyshohen si protagonistët e një incidenti me policinë që u regjistrua mbrëmjen e 16 gushtit në rrugën Jordan Misja në kryeqytet. Në seancë gjyqësore, prokurori Kreshnik Ayazi sqaroi se policia u vu në ndjekje të një automjeti tip Tuareg, i cili kishte shkaktuar një aksident në zonën e institutit. Automjeti që më vonë rezultoi se drejtohej nga Gentian Koçi nuk ishte ndaluar në vendin e aksidentit, e për këtë arsye qytetari i dëmtuar kishte informuar policinë për ngjarjen. Ai njëherëzi shprehte dyshime se 3 persona që udhtonin me makinën luksoze mund të ishin të armatosur. Policia e pikasi makinën në bulevardin Zogu i Parë dhe u vu në ndjekje të saj. Drejtuesi i mjetit nuk ju bind urdhrit për të ndaluar, por gjatë tentativës për të shpëtuar prangave, ai përplasi disa automjete në hyrje të rrugës Jordan Misja. Në zonë Gentian Koçi dhe miku i tij Kodra, që ndodhej pasagjer në vendin e parë të automjetit, hodhën pistoleta që mbanin me vete. Pas disa orësh ndjekjeje, policia bëri të mundur arrestimin e 2 prej tyre, ndërsa gjeti edhe armët e zjarrit. Personi i tretë mundi të largohej. Pasi rindërtoi të gjithë ngjarjen, prokurori kërkoi që ndaj tyre të caktohej masa e arrestit me burg. Gentian Koçi nuk dha shpjegime përpara gjykatës, por avokati i tij e cilësoi të paligjshëm arrestimin. Avokatja Vjollca Pustina, e cila mbrojti në seancë interesat e Ervin Kodrës, kërkoi një masë më të lehtë sigurie për të, deri në zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Në përfundim, pasi dëgjoi palët, gjykatësi Artan Gjermeni vendosi të kyç në qeli të dyshuarit, ndaj të cilëve rëndojnë akuzat e armbajtjes pa leje, kundërshtimit të forcave të policisë, shkatrimit të pronës dhe largim nga vendi i aksidentit. Ndërkohë është zbuluar edhe emri i personit të tretë që udhtonte në automjetin Tuareg. Ai quhet Zyber Bami dhe rezulton të jetë i afërm i Durim Bamit. Ky i fundit njihet si atentatori i rremi çështjes doshi. Një ditë më parë, policia greke arrestoi Edmond Begon, mik i Aldo Barës, i kërkuar nga autoritetet italiane si trafikant ndërkombëtar droge. Opozita akuzoi Ramën dhe Xhafën për mbrojtje politike, si dhe ngriti pikpyetje për lidhjen e të shumë kërkuarit me deputetin e Partisë Socialiste Taulant Balla.
Pas arrestimit të Edmond Begus, i njohur si mik i Aldo Bares, Partia Demokratike akuzoi kryeministrin dhe ministrin e Brendshëm se i kanë siguruar mbrojtje politike të shumë kërkuarit nga drejtësia italiane. Mbrëm vonë, u mësua se policia greke ka arrestuar një prej eksponentëve të krimit organizuar, antarin e bandës Aldo Bares, i dënuar në Itali me 21 vite burg për trafik ndërkombëtar droge. Pavarësisht se ka qenë i shpallur në kërkim nga autoritetet italiane, trafikanti ndërkombëtar i drogës, antari i bandës Aldo Bares, jetonte i lirë në Shqipëri, ku drejtonte dhe një biznes ndërtimi në mbrojtjen politike të kësaj qeverie. Për të humbur gjurmët, 48 vjeçari kishte ndryshuar emrin nga Edmond Begu në Mond Bega, por mbrëmjen e së shtunës teksa kthehej në Shqipëri nga pushimet në Korfuz, ra në prangat e autoriteteve greke në Igumenic, arsye që demokratët e përdorën për të ngritur disa pikpyetje. Si është e mundur që një trafikant ndërkombëtar droge i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet italiane arrestohet nga policia greke, por jo nga policia shqiptare? Çfarë lidhjesh me njerëz të pushtetshëm e kanë detyruar policinë e shtetit të mbylli syt? A është Taulan Balla, politikani që e ka marrë në mbrojtje trafikantin e drogës dhe bën biznes me të? Partia Demokratike i kërkoi prokurorisë të nisë menjëherë hetimet, mbi arsyet se pse ligji nuk ka vepruar mbi Edmond Begon. Heshtja e prokurorisë do të jetë një tjetër e dhënë që edhe ky organ tashmë është tërësisht në mbështetje të krimit organizuar dhe jo në luftë me të. Edhe pse njihet si mik i Aldo Bares, ish drejtori i klubit të futbollit të Lushnjës është i dënuar disa herë për trafik droge dhe pjesëmarrje në organizata kriminale, por asnjëherë si antar direkt i bandës së Aldo Bares. Një roje e karburanti ka mbetur i plagosur gjatë një grabitje mbrëmjen e djeshme rreth orës 22:30 minuta në Lezhë. Grabitësi i cili ka qenë i maskuar ka arritur të marrë 50.000 lekë të vjetra, por në tentativë për t'u larguar është penguar nga roja e pikës së karburantit në rrugën dytësore Lezhë-Rrill, me cilën është përleshur duke e lënë të plagosur pasi e qelloi me pistolet në këmbë. Roja Martin Prenga është dërguar për kurim në spitalin e traumës në kryeqytet, ndërsa autori i cili mësohet se ka vepruar i vetëm është larguar në një automjet pa targa. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë për të parë nëse mund të bie në gjurmën e autorit. Sa kaq, policia ka shoqëruar disa persona banor të zonës. Ka dalë ekspertiza për ngjarjen e rëndë që tronditi qytetin e Fierit mbrëmjen e datës 21 prill të këtij viti, ku një sasi eksplozivi shpërtheu në automjetin e 38 vjeçarit Ervin Memo. Ekspertët kriminalistë pas ekspertimit të imtësishëm kanë dalë në konkluzion se lënda eksplozive ishte vendosur në kroskotin e automjetit të 38 vjeçarit dhe është aktivizuar përmes celularit. Pothuaj 5 muaj nga shpërthimi me tritol që tronditi qytetin e Fierit, policia ka mundur të zbulojë detaje të reja rreth ngjarjes. Ekspertët kriminalistik kanë dalë në konkluzionin se lënda eksplozive ishte vendosur në kroskotin e automjetit tip Benz të shtetasit Ervin Memo dhe është aktivizuar përmes telefonit. Policia po punon për verifikimin e numrit celular për nga shkryer thirrja që ka aktivizuar eksplozivin, ndërsa nga grupi hetimor mësohet se vendosja e lëndës eksplozive në anën e pasagerit i ka shpëtuar jetën 38 vjeçarit, i cili ka mundur të dalë me këmbët e tij nga autovetura, që u dogje gjitha në flak, pasi presioni i shpërtimit ka pasur forcën më të madhe në drejtim të ndenjës së pasagerit. Ngjarja e rëndë ndodhi mbrëmjen e 21 prillit, në momentin kur 38 vjeçari Ervin Memo kishte hipur në automjetin e tij tip Benz për ta lëvizur nga parkimi, kur një shpërthim i fortë është dëgjuar në gjithë qytetin. Pista kryesore e hetimit janë pronat, si vetmi konflikt që është pranuar edhe nga vetë 38 vjeçari para hetuesve. Godina e gjykatës së lartë, ku ndodhen edhe zyrat e Akepit dhe ILDKP-s në kryeqytet, është përfshirë nga zjarri. Policia sqaroi se rreth orës 14 në rrugën Reshit Çollaku, një dhomë e cila përdorej nga një kompani telefonike për mbajtje baterish, ka rënë zjarr. Si pasojë e zjarrit, ka vetëm dëme materiale. Kanë qenë rojet ata që kanë pikatur të parin tymin dhe kanë lajmëruar më pas forcat zjarrfikse, të cilat brenda një kohe të shkurtër kanë bërë të mundur shuarjen e flakëve.
Policia greke publikon foto të 3 pedofilëve shqiptar dhe një shtetas grek të akuzuar për abuzim me të miturit në Verja. Altin Gega, lindur në Shqipëri në datën 21 janar një vitit 1994 dhe Jorgo Bulic, lindur në datën 18 shtator 1996 në Shqipëri, së bashku me një të moshuar grek, Dimitri Panicidi, i datëlindjes 10 prill 1935, akuzohet se kanë abuzuar ndaj të miturve në periudhën 2016-2017. Policia greke bën të ditur se Altin Gega kishte lidhje me nënën e të miturve. Jorgo Bilicko ishte shoku i tij, ndërsa i moshuari ishte një klient që paguante për të kryer marrëdhëniet me të miturit. Të gjitha veprimet të ndodheshin në dienitë të nënës së të miturve. Të 3 pedofilet dhe nëna janë arrestuar dhe ndodhen në masën e arrestit në Burg. Publikimi i fotove nga prokuroria është bërë me qëllim për grumbullimin e provave të reja kundër tyre. Të hënën në Gjenova nisë shpërndarja e banesave të para në fakt për pas tragjedisë ku humbën jetën 43 persona. Kryeministri i Italisë është shprehur se nuk do të mbështesin Gjenova në fakt vetëm me fjalë, por edhe me vepra. Bashkia e Gjenovës do të shpërndajë të hënën banesat e para për të pastret pas shembjes së urës Morandi. Kryeministri i Italisë Giuseppe Conte ka shkruar në rrjetin social Facebook se nuk do ta lënë qytetin vetëm dhe se qeveria e mbështet Gjenovën, jo vetëm me fjalë, por edhe me vepra. Kemi vënë në dispozicion 5 milion euro për të menaxhuar gjendjen e emergjencës dhe të shtunën Këshilli i Ministrave akordoi 28 milionë e 470.000 euro. Paratë të cilat ashtu sikurse është kërkuar nga rajoni i Ligurias, do të përdoren për ndërhyrjet emergjente për rrugët alternative, për të forcuar sistemin e transportit dhe për të përcaktuar familjet që duhet të largohen nga shtëpitë e tyre për shkak të rrezikut të mundshëm. Qeveria ka mundësuar fondet e nevojshme, por tashmë kërkojmë të veprohet shpejt dhe këtyre personave të sigurohet shtëpi. Kemi bërë shumë, po bëjmë shumë dhe do të vazhdojmë të bëjmë shumë. Nuk do ta lëmë vetëm Gjenovan. Gjithashtu, mediat italiane bëjnë të ditur se persona të cilët për arsye sigurie janë detyruar të lënë shtëpitë e tyre pas shembjes së urës, mund të marrin taksi falas për të shkuar në shtëpitë e tyre për të marrë sendet personale. Ata do të shoqërohen nga personeli i mbrojtjes civile dhe nga Zerfiksit. Sa kaq raportohet se kompania që kishte koncesionin e mirëmbajtjes së rrugës Autostrada per Italia do të akordojë një fond për familjarët e viktimave. Nëpërmjet administratorit të saj, kompania bën me dije se bëhet fjalë për një shifër që shkon në rreth 500 milionë euro, e cila do të përdoret për të ndihmuar familjarët e viktimave për të rindërtuar edhe një herë urën dhe për të ndihmuar familjet që do të zhvendosen nga ajo lagje. Plani i kompanisë është që të rindërtojë brenda 8 muajsh mbi kalimin, këtë herë me këmbë të forta çeliku. Nga tragjedia në Gjenova humbën jetën 43 persona. Presidenti Ilir Meta vizitoi familjen e një prej 2 shqiptarëve që humbën jetën në tragjedinë e Gjenovas. Meta ishte në familjen e Admir Bokrinës në oblik të Shkodrës, ku u takua me të afërmit të tij. Në mesazhin e tij, Meta tha se nuk kanë në fuqi fjalët për të shprehur dhimbjen dhe ngushëllimin për këtë rast tragjik. Presidenti Ilir Meta ka shkuar për ngushëllim në familjen e Admir Bokrinës në oblik të Shkodrës. Njeriu humbi jetën në tragjedinë e Gjenovas pas shembjes së urës Morandi. Në raste të tilla fjalët janë të pafuqishme për të shprehur edhe dhimbjen, aq tepër që bëhet fjalë për dy të rinj. Solidariteti i shprehur edhe me familjarët e viktimave të bëhet më të fortë për të përballur këtë dhimbje. Presidenti tha se pas kësaj tragjedie duhet të reflektojmë për sigurinë e veprave publike në vendin tonë. Ky aksident tragjik që ka ndodhur në Gjenova, sigurisht që do të na shërbeten edhe këtu për reflektim, për të parandaluar çdo të cënim të sigurisë veprave publike, jo vetëm se takon urave, por se takon edhe veprave të tjera, të cilat ka nevojë të verifikohen, si digat e hidrocentraleve, digat e rezervuarve për vaditjet hidrovoreve.
Admir Bokrina, 30 vjeç dhe Marius Dieri, 22 vjeç, ishin duke shkuar në punë në Gjenova, kur Ura Morandi u rrëzua dhe i zuri poshtë. Fletmiku një prej viktimave që humbën jetën në tragjedinë e Gjenovas, Davide Milarinç, i cili prej 2 vitesh jeton me familjen e tij në Shkodër, fajson shtetin për tragjedinë e ndodhur dhe ka një mesazh për familjet që humbën jetën dhe njerëzit e tyre të dashur. Elisa Bozo është një 34 vjeçare që fatkeqësisht humbi jetën mes shumë personave të tjerë në tragjedinë e Italisë pas shembjes së Urës Morandi. Davide Malinarić është një mik i Elisës, i cili prej 2 vitesh jeton me familjen e tij në Shkodër. Ai tregon se si e njihte Elisën dhe familjen e saj dhe se sa përzemër e kishte. Nel nostro paese vicino a Genova è piccolo, quindi ti conosci tutti. Genova është një vend i vogël në Itali. Ne të gjithë e njohim njëri tjetrin aty. Unë e kam njohur Elisën. Ajo humbi jetën në një moshë shumë të re. Unë e njoh edhe familjen e saj dhe kemi një rreth të përbashkët shoqëror. Ishte një vajzë e mrekullueshme dhe vinte nga një familje e tillë. Elisa në jetën e saj ka bërë disa punë të ndryshme. Edhe atë ditë, në atë orë të mallkuar, ajo po shkonte në punë si shumë shtetas të tjerë dhe fatkeqësisht humbi jetën. Kur ka marrë vesh lajmin, jam ndier shumë keq, jo vetëm për miken time, por edhe për të gjithë ata që humbën jetën në këtë tragjedi. Davide ka një mesazh për të gjitha familjet që humbën të dashurit e tyre, që sipas tij është një tragjedi e madhe dhe mjaft e rëndë që të ndodh në vitin 2018. Kam një mesazh ngushëllimi për të gjitha ato familje që humbën personat e tyre të dashur. Ne njihemi si qytet që kemi pranë detin dhe na kanë cilësuar si qytet mbretërish. Ashtu siç kemi përballuar shtuhit e detit, ashtu duhet të përballojmë edhe këtë tragjedi. Për ne, që jemi të spostuar në shtete të tjera, lajmet e mira vijnë me shumë vonesë, ndërsa lajmi i keq vjen shumë shpejt. Ashtu si të gjithë të tjerët, unë ndihem shumë keq. Si një njohës i mirë i qytetit, Davide thotë se ura ishte gjithnjë një rrezik në Itali, duke fajsuar politikën. Lì è la politica, perché tanti dicevano che era pericoloso. Aty ka gisht politika. Të shumt kanë qenë ata njerëz që kanë thënë se ura është e rrezikshme, e po të shumt ata që e kanë kundërshtuar këtë version. Duke marrë parasysh se shteti ka ndërtuar një urë mbi shtëpit, normalisht që ka qenë shumë e rrezikshme. Shpresoj që shteti të marrë mësimin e duhur, sepse janë dëmtuar edhe 700 shtëpi. Një shprehje e vjetër thotë se kush gabon edhe paguan, dhe shpresoj që shteti të bëjë gjën e duhur. Isa Balliu, roje private prej 6 vitesh, shruan ish laboratorin e mbrojtjes së mjedisit në qytetin e Pogradecit, ndërsa askush nuk e paguan. Frika se nëse largohet gjithçka do të vidhet e mban ende të lidhur moralisht me objektin në fjalë. Ngërçi i krijuar mes instancave pas mbylljes së laboratorit të mbrojtjes së mjedisit në Pogradec, prej 6 vitesh mban peng Isa Balliun, rojen e ndërtesës. Mbyllja e këtij laboratori në vitin 2012 shënoi edhe ndërprerjen e marrëdhënies së punës për 65 vjeçarin, i cili prej 6 vitesh vazhdon ta ruaj këtë laborator pa marrë asnjë gjë në këmbim. U mbyll puna, ngel butoner, nuk nga tha njëri që largoi, mos e ruani hiç fare, ne ngel, mëshirë Zotit. Deri më sot ne si kemi marrë as pagesë. Situata e pasqaruar, por edhe fakti se brenda ndërtesës së laboratorit të vazhdon të ketë bazë materiale, e kanë ngujuar Isain, i cili ka frikë ta braktisë ndërtesën për shkak të ndjenjës së përgjegjësisë. Pse nuk jeni larguar? Po ku t'ja linjim? Ku t'ja dorëzojmë? Një objekt. Se pastaj po të largohesh edhe bësh diçka aty, ai mund thoshte për shembull që pse u largove, mund të paguani, pse ike? I thon ndërtesë shtetërore, i thon të kjo është janë këto të kohës, këtu. Është një që ka më për milat mbrapa për atë tërmetin. Është traj mall këtu. Ne vino një më thopë shërë që ikim, mos rime, të më ligujdojt e këtu dhe hajtë mirë pafshim. 65 vjeçari u punësua nga një shoqëri e sigurisë private për ruajtjen e këtij objekti 17 vite më parë, por marrëdhënia e tij e punës u ndërprer në dhjetor të vitit të 2012, kur edhe ky laborator rreshti së funksionuari. Ai shpeshherë u është drejtuar me shkresa instancave për të marrë një zgjidhje, por asnjëherë nuk ka marrë një përgjigje. Më kërkoj tash 10.053, më kthejnë paratë që kam ndonjë tash. Çfarë? Edhe ta dorëzoj, nëse ata nuk të vi tjetra, të vazhdoj unë, po të paguajnë. Se tash
Dy vajzat moshës 14 dhe 15 vjeçar turist nga Kosova janë shpëtuar nga roja bregdetare në zonën e Ranës së Hedhur në Lezhë. Ngjarja ndodhi ku një grup të rinj po lundronin me vark dhe për shkak të numrit të lartë personave në të, mjeti lundrues u përmbys jashtë zonës së sigurisë për notim. Edhe pse në distancë largët, vrojtuesi Luciano Marku arriti në kohë tek dy vajzat që nuk dinin të notonin dhe t'i nxirrte në breg duke rrezikuar jetën e tij. Roja bregdetare tregoi se gjatë transportit të tyre kishte pirë mjaft ujë duke u përpjekur që t'i mbante të dyja vajzat të pafundosura. Prestige Resort është një prej resorteve më të bukura në vend, I cili sjell jo vetëm argëtim dhe qetësi për pushuesit, por edhe një pamje të mrekullueshme në zemër të golemit. Për më tepër, ndjekim kronikën. Kush zgjedh të pushojë në Prestige Resort vjen si pushues dhe ikën si mik I resortit. Prestige Resort në Golem është një oazë paqeje I shtrirë në mbi 80.000 metra katror dhe përcjell tek pushuesit gjithçka që ofron kjo sipërfaqe mahnitse e natyrës, mes detit, kripës, jodit dhe aromës së pishave. Qindra pushues kaluan momente të bukura argëtimi e relaksi edhe këtë fundjavë. Përse keni zgjedhur Prestige Resort për të kaluar pushimet tuaja? Sa më pëlqen, është bukur, ka të gjitha, është dhe për fëmijë, është dhe për të rritur, kënaqemi, na ofron të gjitha gjërat që ne duam dhe kënaqemi, servisi është shumë I mirë. Kushtet janë jashtëzakonisht shumë luksoze, shërbimet janë profesionale, për atë edhe kemi zgjedhur këtu në hotelin Prestige të jemi mysafirë të juj. Nga cili qytet vini? Nga Prizreni, Kosova. Çdo vit do të vim këtu. Ne jetojmë në Chicago dhe them drejtën isha kurioze ta provoja. Ne dëgjuam ande dhe menduam se kemi bërë zgjedhjen e dur, pastërti, rregull, qetësi, njerëzit nduken shumë të respektueshëm, respektojnë, janë gatshëm, përgjigjen, njerë të bësh një shenjë, domethënë ata janë pronto për gjithçka. Do vim prapë. Është ambient I pastër, familjar, e normalisht shumë ka marrë me nuse me gozën, kështu që. Përse keni zgjedhur Prestige Resort për të kaluar pushimet tuaja? Nuk e di, ndoshta më I mirë në këtë pjesën ku jemi të qëndru. Është vendi më I mirë për, pas themi, me në të durës për të kaluar pushimet, arredime dhe opsionet e shumta që ka për të zgjedhur këpishin të doni, pa ushqime është shumë I mirë, dhomat e hotelit janë shumë të mira, kushtet janë gjitha shumë mira. Tu që ka diçka me vërtet, ka për çfarëdo lloj strese, si për fëmijët e vegjël, si rinia, si çiftet që duan diçka private. Kjo, sidomos kjo zona këtu sipe që ka zonë shumë relaksuese për rinjë. Tek Prestige Resort ujin e detit e gjeni në një nga pishinat e mëdha, veç argëtimit në pishina për të gjitha moshat dhe fëmijët. Tek Prestige Resort cilësia e shërbimit bën diferencën. Prestige Resort është kthyer në një nga destinacionet më të frekuentuara në vendin tonë. Resorti mirëpret mira turist nga brenda dhe jashtë vendit, fal kombinimit ideal të natyrës, shërbimit të stafit dhe komoditetit. Cristina Caboni është një shkrimtare italiane shumë e dashur edhe për lexuesit shqiptar. Librat e saj janë përkthyer edhe në gjuhën shqipe dhe tashmë kjo autore ka krijuar lexuesit e saj besnik. Është një autore që u pëlqye shumë në të gjithë Europën. Cristina Caboni është një shkrimtare italiane, shumë e dashur edhe për lexuesit shqiptar. Sapo përfundoi romanin e saj të parë në dhjetor të vitit 2012, ende pa u botuar libri, u kthye në një fenomen editorial. Shtegu I parfumeve u botua në vitin 2014 në Itali dhe menjëherë u përkthye edhe në gjuhën shqipe. Për gati 2 vjet, libri është botuar në gati 30 gjuhë të botës. Pas Shtegu të parfumeve, një vit më pas u botua Vajza e mjaltit, një roman emocionues dhe plot jetë, një histori që të merr përdore e të çon aty ku ëndrat tona mund të hapin portën e dashurisë. Pra çdo vit Cristina Caboni na befason me nga një histori të re. Kaq të dashur, këta autore e bëjnë disa elemente të cilët I karakterizojnë të gjitha romanet e saj. Janë gati magjik. Dhe këtë autoria vet e shpjegon me faktin që Sardenja dhe Cagliari ku ajo jeton janë vende magjike. Ndoshta këtë e bën natyra e bukur e Sardenjës, deti, rrezet e diellit, lulet, vetë Cristina Caboni kultivon lule dhe pemë, por edhe merret me bletarin, pra është një rritës e bletësh,
Është një pasion të cilin e trashëgon ndër breza. Romanet e saj, sikur se shikohet dhe kuptohet dhe nga titujt, janë romane delikat. Kopshti i luleve sekrete dhe libri më i fundit i saj, libralidhësja e historive të humbura, gjithashtu janë përkthyer në shqip dhe sipas kryeredaktores Jeta Shyle, tashmë Kristina Kaboni ka krijuar lexuesin e saj besnik. Lexuesi shqiptar është dashuruar me shtegun e parfumeve dhe pastaj është shumë kurresh ndjellës dhe shumë kurioz të njohë dhe librat e tjerë të kësaj shkrimtare. Së shpejti, Kaboni do të sjellë për lexuesit librin e saj të pestë, një roman që flet për gratë si figura të brishta, por edhe me forcë për të kaluar pengesat dhe vështirësitë e jetës, i cili do të vijë edhe në shqip. Plazhi ende s'ka përfunduar, unë do të ftoja të gjitha lexueset femra, por edhe ata meshkuj, që të nisnin të paktën të lexonin një libër nga Kristina Kaboni dhe jam e sigurt që s'kan për të zhgënjyer.